Apostulli i ditës, tashmë vëllezër, nuk duam që t'jeni në mos dije përsa u përket atyre që flenë, që t'mos trishtoni se tjera që nuk kanë shpresë, sepse po t'besojmë se Jesu i vdiq dhe u ringjall, besojmë gjithashtu që Perëndia do të sjellë me të me anë të Jesuit ata që kanë fjetur. Dhe këtë po ju themi me fjalën e Zotit, ne të gjallë që do të mbetemi deri në ardhjën e Zotit, nuk do të jemi përpara atyre që kanë fjetur. Sepse Zoti vet me një urdhër, me zë kryeëngjëllit dhe me burinë e Perëndisë, do zbresë nga qielli dhe ata që vdiqin në Krishtin do të ringjallen të parët. Pastaj në të gjallë që do të kemi mbetur, do të rrëmbehemi bashkë me ata mbi rreth për dalë përpara Zotit në ajër dhe kështu do të jemi përherë bashkë me Zotin. Komenti i apostullit. Të nderuar dëgjues të Radio Ngjalle dhe miq të ungjitit, sot lexojmë nga letra e apostullit Pavlit drejtuar Thesalonikasve, kapitulli 4, vargu 13 deri në vargu 17. Vargu 13 thotë: Tashmë vëllezër, nuk duam që t'jeni në mosdije për sa u përket atyre që flenë, që mos trishtoni si tjerët që nuk kanë shpresë. Apostulli Pavli është duke i referuar jetës mbas vdekjes dhe duhet dim se besimtarët e dhjatës vjetër kishin një dije jo të përsosur, jo të plot për jetën mbas vdekjes, ata përdorin termin Sheol për gjendjen e shpirtit mbas vdekjes, i cili kishte shumë kuptime dhe në farë mjegullnaj jepte idenë se çfarë ndodh me jetën mbas trupit, si për besimtarët dhe të pabesët. Ata mendonin se në botën e të vdekurve ishte një vend i caktuar ku mbledheshin besimtarët, i quhej gjiri i Abrahamit. Por të gjithë hebrejt besonin se pavarësisht se njerëzit do vdisin, do kishte një ngjallje të përbotshme në ditën e fundit të botës dhe të gjithë njerëzit do paraqitnin përpara Zotit me shpirt edhe me trup. Këtë e thot edhe Marta, si një izraelite, kur dialogoi me Jesuin për ngjalljen e Lazarit, duke thënë se Lazari do të ringjallet në ringjalljen ditën e fundit. Por Zoti Jezu Krisht i tha Martës: "Unë jam gjalla dhe jeta, ai që beson në mua edhe nëse do vdeset, do të jetoj." Zoti Jezu solli jetën dhe pavdekësinë me anë të ungjillit dhe ai na sqaroi për jetën mbas vdekjes. Dhe sot ne dimë se besimtari që vdes fizikisht, ai nuk ndahet nga Krishti, por ai shkon shpirtërisht tek Zoti. Këtë na ka trajtuar edhe apostulli Pauli në letrën drejtuar Korintasve duke na thënë: "Por ne kemi zemër se ne parapërqejmë më tepër ta lëmë trupin dhe të shkojmë e të banojmë pranë në Zotin." Por kjo nuk do për gjithë shpirtat e të vdekurve, por për shpirtin e pabesit, a i shkon në botën e vdekjes ose në hat. Dhe këtë na i thot edhe parabola e Lazarit dhe Pasanikut në Ungjilli sipas Lukajt. Por ndodhi që i varfri vdiq dhe ëngjët e quan në gjitha Abrahamit, vdiq edhe i pasuri dhe varos, dhe në ferë, pra në hat, duke qenë në mundime, i qoj sytë dhe pa larg Abrahamit dhe Lazarin në gjitë të ti. Kur apostull Pavli shkoi në fillim fare në Selanik, ai mësoi të krishtet rreth ardhjes së Krishtit, i cili do të vinte dhe do të ngjallte të gjithë njerëzit, do bënte gjyqin e madh dhe do inauguronte mbretërinë e Perëndisë, duke krijuar qiellin e ri dhe tokën e re, ku në të do të jetonin të gjithë besimtarët dhe të drejtët. Por ishte krijuar një pikë pyetje tek Thesalonikasit se çfarë do ndodhte me shpirtat e të fjetur, pra me shpirtat që kishin larguar nga kjo jetë, pra që nuk do të ishin në kohën që do të vinte Krishti. Prandaj dhe apostull Pavli e trajton këtë çështje duke thënë për ata që flën. Ishte vetë Zoti Jezu Krisht që e përdori këtë term në fillim fare në lidhje me vdekjen, kur ai tha apostullëve që Lazari po fle. Dhe apostullët nuk e kuptuan që Zoti Krisht është duke thënë për vdekjen si një lloj gjumi, pra ai do shkonte të ngjallte Lazarin, prandaj thoshte Lazari po fle. Por edhe apostulli e përdor këtë term për na treguar se vdekja është një gjum i përkohshëm dhe në gjuhët e besimit ose në latinisht dhe në greqishtë e vjetër varrezat quhen qimitir ose fjetore. Prandaj thotë që të mos trishtoni si të tjerët që nuk kanë shpresë. Ata që nuk kanë shpresë janë paganë, të cilët nuk besonin në gjallën e të vdekurve, por i nështrohesin botës së vdekjes. Dhe vargu 14 thotë se po të besojmë se Isui vdiq dhe unë gjallë, besojmë gjithashtu që Perëndia do të sjellë me të me anë të Isuit ata që kanë fjetur. Siguria e ngjalljes së të vdekurve është vetë Zoti Jezu Krisht. Apostulli vendos përpara Thesalonikasve personin Jezu Krishtit, i cili vdiq si njeri në kryq, po u ngjall si Perëndi njeri, dhe
këtë çështje ai e ka trajtuar edhe në letrën drejtuar Korintasve, ku na thot sepse ashtu sikur të gjithë vdesin në Adamin, kështu të gjithë do të ngjallen në Krishtin. Prandaj edhe ngjallja e Krishtit është një provë e sigurt për ngjalljen e të gjithëve. Ai thot me anë të Isujt ata që kanë fjetur. Pra, Perëndia do të sjellë me anë të Isujt ata që kanë fjetur. Do të thonë, ata që janë larguar nga kjo jetë me besim, të cilët ndodhen në mbretërinë e Zotit shpirtërisht, ata do vinë bashkë me Isu Krishtin në ardhjen e tij të dytë dhe do zbresin në tokë për të marrë trupat e lavdëruar dhe pastaj ashtu me trupa do të bashkojnë përsëri me Zotin. Por çfarë thot vargu 15? Vargu 15 thot: "Këtë po ju themi me fjalën e Zotit, ne të gjallët që do të mbetemi deri në ardhjen e Zotit nuk do të jemi përpara atyre që kanë fjetur." Apostulli tashmë zbulon Tesalonikasve një nga të vërtetat që ishte marrë drejt për drejt nga Zoti, se çfarë do ndodhte me ne të gjallët që do të mbetemi deri në ardhjen e Zotit. Në fillim fare apostulli e vendoste veten me grupin atyre që prisin ardhjen e Krishtit, por më vonë ai na trajton se ardhja e Krishtit nuk do ndodhi në atë kohë, po pritet që të vinë ngjarje procese, por edhe do shfaqet antikrishti. Por ajo që është e rëndësishme është zbulimi që mori apostulli Pavli, ne të gjallët që do të mbetemi deri në ardhjen e Zotit. Pra, kur të vijë Zoti Krisht, patjetër do ketë njerëz që do jenë gjallë dhe këtu bëhet fjalë dhe për besimtarët, të cilët nuk do të jemi përpara atyre që kanë fjetur, që do të thotë ata do presin ardhjen e Zotit, por nuk do të jenë këta duke pritur Zotin, por siç na trajton dhe më poshtë apostulli Pavli, edhe ata që kanë fjetur, pra që e larguar nga kjo jetë, edhe ata do jenë prezent në ardhjen e dytë të Zotit dhe do presin Zotin dhe do takohen me Zotin. Vargu 16 thot, sepse Zoti vet me urdhër dhe me zë kryengjëlli dhe me borin e Perëndis do të zbres nga qielli dhe ata që vdiqin në Krishtin do të ringjallen të parë. Pra, me urdhër dhe zërin e vet Zotit Jezu Krisht do të ringjallen të vdekurit. Këtë na i ka treguar vet Zoti Jezu Krisht në ungjillin sipas Joanit, ku ai na thot: Në të vërtetë po e them, po vjen ora, madje ka ardhur, kur të vdekurit do të dëgjojnë zërin e birit të Perëndis dhe ata që kanë dëgjuar do të jetojnë. Dhe kjo u vërtetua kur Zoti Jezu Krisht urdhëroi Lazarin duke thënë: Lazar, dil jashtë. Pra, ashtu si Zoti Jezu Krisht urdhëroi Lazarin duke thënë: Lazar, dil jashtë, dhe në atë moment shpirti i Lazarit doli nga bota të vdekurve dhe u bashkua me trupin e tij dhe u shfaq i gjallë përpara Krishtit, e njëjta gjë do ndodhi edhe në ditën e fundit të botës ose në ardhjen e Zotit. Pra, me urdhrin e Zotit, me zërin e Zotit, të gjithë të vdekurit do ta dëgjojnë të zë dhe shpirtat e tyre do shkojnë në trupat që ka përgatitur Perëndia dhe ata me shpirt dhe trup do paraqiten përpara Krishtit. Dhe ata që vdiqin në Krishtin do të ringjallen të parat. Të parat të ngjallen do të jenë shpirtrat e shenjtorëve, shpirtrat e besimtarve, të cilët u larguan nga kjo jetë, atyre do të jepet privilegji i parë të shijojnë ngjalljen e të vdekurve, pra të marrin trupa të lavdëruar dhe pastaj do të jetë ngjallja e të gjithë njerëzimit. Vargu 17 thot: "Pastaj ne të gjallët që do të kemi mbetur do të rëmbemi bashkë me ata mbi rreth për dalë përpara Zotit në ajër, që kështu do të jemi përherë bashkë me Zotin." Apostulli thot ne të gjallët që do të kemi mbetur dhe do të rëmbemi bashkë me ata mbi rreth, që do të thot në fillim do të ngjallen shenjtorët të drejtë që janë në mbretërinë e Zotit, që do vinë bashkë me Zotin si shpirtra, por do ngjiten përsëri tek Zoti duke marrë trupat e lavdëruar. Pastaj ata që kanë mbetur në tokë, pra të drejtët, të shenjtët, ata do të transformohen dhe do të ngjiten në qiell jo me këto trupa fizik, por me trupa të lavdëruar. Këtë e trajton apostulli Pavli më konkretisht në letrën drejtuar Korintasve, ku ai thot: "Edhe këtë po ju them, o vëllezër, se mish dhe gjaku nuk mund të trashëgojnë mbretërinë e Perëndis, as prisha nuk mund të trashëgojë paprishën. Ja, un po ju them një të vërtet, të gjithë nuk do të vdesin, por të gjithë do të shndrohemi në një moment sa hapim sytë në tingullin e burisë së fundit, sepse do të bjerë buria, të vdekurit do të ngjallen të paprishëm dhe ne do të shndrohemi. Se ky trup që prishet duhet të vesh mos prishin dhe ky vdekshmi të vesh pa vdeksin." Dhe apostulli thotë që për të dalë përpara Zotit në ajër, dim që ari është vendi ku sundon djalli dhe demonët, por
ti pra do t'i merret pushteti me ardhin e Zotit Krishtit, na thot edhe zbulesa, atëre djalin që kishte mashtruar do ta hedhin në liçenin e zjarrit. Dhe kështu besimtarët do kenë një rrugë të lirë për të vajtur tek Zoti dhe për të qenë bashkë me Zotin. Dëgjuat komentin e letrës së parë të apostullit Pavlit drejtuar Tesalonikës.